Javë më parë, paralajmërojnë mbylljen e kalimit ilegal në afërsitë e urës së Bitpazarit, ndërsa sot kreu i qytetit të Shkupit, Orce Gjorgjevski, ka shkuar edhe një hap më larg, duke paralajmëruar jo vetëm mbylljen e kalimit, por edhe largimin e objektit problematik në lokacionin në fjalë. Lajmin për largimin e Ali Tobakos, objektit të shumë përfolur e të premtuar nga kryetar të shumë të kryeqytetit, Gjorgjevski e paralajmëroi sot nga Çairi në një konferencë të përbashkët me kreun e Çairit, Izet Mexhiti. Jemi kategorik me të gjithë kolegët kryetar të komunave nga Shkupi se rend duhet të vendosim. E keni shembullin në Bitpazar, është vendosur një tobako, është e pamundur të funksionosh, sepse është e vendosur në mes të kalimit për ciklistët dhe në mes të trotuarit. E njëjta do të largohet, gjithashtu ku ka uzurpim të pronës publike dhe pengesa për lëvizjen e lirë të qytetarëve, do të veprojmë. Mbyllja e kalimit në fjalë dhe largimi të njëjtit objekt është kërkuar shpesh nga ana e qytetarëve, tha Gjorgjevski. Ai paralajmëroi se jo vetëm ky, por do të largohen edhe objektet e tjera të tipit të tillë që pengojnë lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe cënojnë sigurinë e këmbësorëve dhe biçiklistëve.